Ni pushtus. Nuk do t'ja kishte bërë kuksit këtë që i bëri ky në to 8 vite. Kuksit dhe gjithë Shqipërisë. Gjithë Shqipërisë. Kjo që prioriteti absolut është ta mbajmë rinin këtu. Por rinia s'mbahet me llafe. Rinia s'mbahet duke i thënë ju zbëni e unë do marr nga Bangladeshi. Në Bangladesh le të shkoj vetëm, në Bangladesh ta çojmë 25 prill. Kuksi do të jetë për kuksianët. Shqipëria do të jetë për shqiptarët, do të jetë për të rinjtë e Shqipërisë dhe për të rinjtë e Kuksit. Dhe për këtë ne sot kemi plane që kemi hartuar me Bashkimin Evropian, me Shtetet Bashkuara, me ata që na janë gjithmonë pranë ditët më të vështira.